Qofse mund të them, e para një herë është shumë gjë e mirë që ka filluar vaksinimi sot, pavarësisht me doza të vogla. Mendoj që është shumë e vlerë ta theksojmë që sa më shumë njerëz në popullatën tonë të vaksinohen, aq më mirë do jetë, sepse do krijohet një siguri masive sociale dhe ekonomia do fillojë, do ketë mundësi të ecë përpara, dhe të mos ketë ngërçin që ka sot. Por unë jam i shqetësuar me disa gjëra. E para me shpjegimin që u dha nga kryeministri në lidhje me ruajtjen nga e kemi marrë këto doza. Pse? Nuk më shqetëson thjesht logjika e kryeministrit që e bën këtë si një pazar ordiner që më mësuar nga politikanët shqiptarë që gjërat bëhen shevrazi. Por ajo që më shqetëson dhe po përpiqet është ana tjetër e monedhës, është që këtu po na thuhet që në fakt ka një vend Bashkimit Evropian i cili me fondet e veta po shpenzon lek në vaksina dhe nuk është transparent ndaj popullatës vetë, se nuk është problemi që ky vend po thotë juve mos tregoni. Po do gjykosh vendin e Europian. Ja, ju lutem zonja ministre, unë ju dëgjova, ti mbarojun gjë. Po, sepse e kemi në fund të edhe të minutazhit të dakordsuar, prandaj. Është e mundshme që një vend i Bashkimit Evropian ndaj taks paguesve të vet, po harxhon lek, qoftë edhe për burgurat në vendin tjetër, dhe nuk po tregohet transparent ndaj taks paguesve të vet që si po i harxhon lek. Po ja gjithë tani dhe hallin e tyre do qajmë në. Po tjetër do qajmë atyre. Po qaj hallin se nuk kupton ndonjë. Nuk po qaj hallin e taks paguesve Evropian. Po qaj hallin se sa absurd është argumenti që po na jepet në këtu. Kjo është e para. E dyta, për deri sa ne po e bëjmë vaksinimi një çështje kaq të madhe, që del kryeministri në televizor e tjera tjera, do të thotë që është shumë e rëndësishme, jam shumë dakord, dhe duhet të vaksinohemi, këtë duhet ta theksoj, do të thotë që ne duhet të jemi shumë të qartë me shoqërinë dhe me ekonominë, donë, sepse kjo nuk është vetëm çështje shëndetësore, po është e lidhur edhe me zhvillimin ekonomik. Në me çat dim ne nga vendet e tjera të perëndimore duhet që të paktën 70% e popullatës të fitojë imunitet, domethënë që të vaksinohet. Domethënë në rastin minimal në Shqipëri duhen 3 milion doza vaksina që neve të fillojmë jetë normale, mos kemi më kufizime, njerëzit të shkojnë të harxojnë, të shpenzojnë, të prodhojnë dhe ne të kthehemi në normalitet. Dhe pyetja nuk është thjesht do vinë 3000 doza sot, 1000 dje, apo 10000 par dje. Pyetja është kur do arrim ne që të paktën të kemi vaksinuar 50% të popullatës që të ketë imunitet. Okay. Me çfarë dëgjova nga shifrat, neve në mars s'do kemi të mbaruar akoma dhe në prill grupet e ngushta, pensionistët, mjekët, infermierët, mësuesët dhe policët. Domethënë, ne jemi shumë brapa, ja ta lutem tamë. Ne dukemi që jemi shumë brapa me vaksinimin total që duhet ndodhi dhe kjo do të thotë që dhe ky do jetë një vit i djegur ekonomik. Dhe Shqipëria është vend i varfër, dhe ne kemi nevojë që të fillojmë të hapet ekonomia dhe të funksionojë okay, normalisht. Ta marrim një përgjigje të drejtë për drejtë. Tjetra, më vjen shumë keq që e njëjta qeveri, të njëjtët, ë, grupim politik, para disa vitesh i demonizuan mjekët, i bën kriminal, i vrisin njerëzit nëpër tavolinë, operacioni etj etj. Të njëjtët mjek janë dhe sot po na bëjnë sikur ne po shajmë mjekët. Dhe këta po i ladrojnë mjekët. E ke gabim shumë, e ke gabim shumë. Atëherë, unë dua të dëgjoj përgjigjen e zonjës Manaseliu se ja në fund të minutazhit. Ka qenë gjueti në mënyrë absolute jo. Dhe ata që janë nëpër spitale po na dëgjojnë, e di shumë mirë këtë gjë. Ata ti ta dëgjoj. Unë kam qenë dakord asatëherë me këtë gjë, shumë mirë që i mbroni sot, ë. Thjesht po të tregoj atë mos përputhjen e retorikës. Ta dëgjoj me Arseliu, shalsin nëse do të lasësh më pas. Okej, mbrojmë. Po. Tashim ta me sa show zoti Bojaxhi ka komente, por nuk pati pyetje. Gjithsesi më duhet që ta pyet se drejt për drejt. Po, jo, pyetja ishte, një nga pyetjet ishte kur do arrim 50% që në imunizimin. Po. Po, ai ishte që sot e ka thënë se kur do i vaksinoj 70% popullatës. Ma thot tani zoti Bojaxhiu. Po ja ju them unë, zoti Anton, ja ju them unë, zoti Antonio Fauci, drejtuesi Fauci, drejtuesi i shtetit amerikan për çështjen e vaksinimit dhe të epidemisë, e ka thënë, ja të lutem, a më thet kush vend? Po ju a them kush vend? Dhe prap, mos më tregoni, mbasi unë filloj të tregoj vendin, po thoni mos ta krahasoni. Zoti Fauci ka deri në shtator ka thënë që 70% e popullatës amerikane do jetë vaksinuar. Okej, të përgjigjet se është e vështirë në Skype. Bëhet një pyetje, u ktheva një përgjigje. Të përgjigjet. Më jepni tani një përgjigje të saktë. Kur të paktën jo 70, 50% e popullatës shqiptare do vaksinohet. Po ti japim mundësi të përgjigjet. Po. Leoni që të them që ne jemi duke punuar që të sigurojmë dozat e nevojshme për të mbuluar dhe për të siguruar mbulesën vaksinale. Çfarë do thotë kjo? Kemi bërë marrëveshjen me Covaxin për 20% popullatës, kemi lidhur kontratën me Pfizerin për 500.000 doza të vaksinës dhe jemi duke punuar për të siguruar më shumë doza në mënyrë që periudha kohore në vijim të jetë një periudhë intensive e fushatës të vaksinimit për të vaksinuar sa
më shumë popullati dhe mund duke nisur nga kategoritë e riskut. Ato i konsiderojnë prioritet ekspertët. Vetëm një gjë. Ekspertët, ashtu si kurse Dr. Fauci, janë tu në vendin ton, Dr. Bino, Dr. Kakarishi, profesorët e nderuar fakt, dhe profesorët e tjerë të cilët kur bëjmë planin e vaksinimit, vendosin cilat janë kategorit prioritare dhe si shtrihet kalendari i vaksinimit. Përpjekjet e qeverisë janë ajo çfarë qeveria bën për të garantuar financimin dhe për të bërë që vaksinat vinë në kohë shumë shpejt. Jemi vendi ndër vendet e para në Ballkan që ka filluar vaksinimi në Ballkanin Perëndimor. Filloi Serbia, filluam ne dhe sigurisht që do të fillojë edhe të tjerë. Dhe nga ana tjetër, vetëm duhet të shtoj diçka. Po ta mbaroj, ta mbaroj. Ta mbaroj, ka të drejtën ta mbaroj. Jo, vetëm po jo për atë që tha. Zonja ministre, unë vëre një gjë dhe më shqetson diçka. Unë drejtoj në lidhje më me personelin shëndetësor. Dhe më vjen shumë keq që e thatë ju, sepse ju jeni edhe dëshmitar i kohëve të ndryshme dhe jeni shumë i njohur me çfarë është bërë në këto 8 vite për personelin shëndetësor. Dhe jo vetëm që i kemi vlerësuar, por i kemi siguruar pushte më të mira pune, kemi rritur pagat për gjatë këtyre 8 viteve, kemi përmirësuar infrastrukturën, i kemi kthyer dinjitetin punojësve të shëndetësisë. A ka qenë lehtë? Jo, nuk ka qenë lehtë. A kemi mbajtur premtimet? Po, i kemi mbajtur premtimet, do vazhdojmë. Vetëm një gjë të vogël. Dhe edhe një gjë tjetër, patjetër, dhe për sa i përket shtetit evropian që ju përmendët, shteti është shtet serioz që ne na ka dhuruar vaksinat, nuk meriton të quhet një që ka bërë dhe të konsiderohet që ka bërë pazar ordinar. Dhe për këto, besoj që duhet të përbohet. Okej, okay, e fundit se duhet ta lejoj të largohet zonja ministre. E fundit fare. Tani nuk do, unë të kisha qa për të thënë, po në tërsi shof që zonja ministre në na fut në procese. Tani ka një gjë, çdo qytetar, edhe unë vetë që drejtoj një kompani dhe jam si përmarës, neve na kërkohet nga shteti jo procese. Na kërkohet sot këtë, nesër këtë, dhe ne si qytetar paguajmë taksat dhe jemi detyruar me data të caktuar dhe me çdo që ti zbatojmë. Tani ju nuk na that data, nuk na that shifra, na that procese. Dhe me këto procese ju mund të vazhdoni 10 vjet flisni. Është shumë e thjeshtë që ekonomia shqiptare dhe shoqëria shqiptare të kthehen në normalitet, duhet minimumi 50% e popullatës të jetë imunizuar me vaksina. Dhe që të ndodhi kjo, do me thënë duhet të paktën, po nuk e ka pra asnjë vend i botës nuk e ka këtë, po thotë. E keni gabim, vendet e Europës Perëndimore deri në verë do ta kenë arritur. Po vaksinojnë hap pas hapi. Vendet e Europës Perëndimore, shiko, ato kanë filluar avash sepse procesi është i avash të filloj. Por vendet e Europës Perëndimore kanë bërë qartë që deri në verë do ketë kthyer jeta do të kthyer normalitet sepse do të kenë arritur. Ky debat kam parë që bëhet në çdo vend. Do të arritur të vaksinojnë 50% popullatës.